njerëzit e palumtur fokusohen tek ajo që u mungon, kurse njerëzit e lumtur fokusohen në atë që ato kanë. Lumturia, pra, nuk është një tipar, por është një disiplinë mendore, është një zgjedhje e përditshme. Mos bëj pra listën e asaj që ti nuk ke, po bëj listën e asaj që ti ke. Shkruaj 5 gjëra, vetëm 5, dhe gjej ndryshimin. Sepse aty ku ka mirënjohje, aty ka paqe. Dhe aty ku ka paqe ka dritë. Dhe ku ka dritë ka lumturi. Janë të gjitha të lidhura me njëra tjetrën. Mos prit pra që jeta të ndryshojë që ti jesh i lumtur. Ndryshoje ti fokusin dhe jeta do të duket ndryshe, do të duket më e bukur. Zgjidh pra të shohësh bekimet. Zgjidh ta falenderosh Zotin. Zgjidh të jetosh me ato që ke. Lumturia është ajo që ti ke tashmë. Sigurisht, nëse ti zgjedh ta shikosh me atë sy.